E kam në shëtësin këtu, si donit për. E më vje kejt për këta qurë të rinjore. Më vje kejt për unë për drejtore, unë e flakërë. Unë e kam jetë të tiri në Amerikë. Ju lutem qumë, dhe eri një tikjë. Dhe eri një, dhe eri një ramër e ludin pashkë. Të dy tikjë shkardhata tikjë kurva. A vërë pashkë. Shia rotë.